Moderatorja shqiptare mjaft e suksesshme Bora Zemani është shumë aktive në rrjetet e saj sociale. Ajo shpesh ndan fotografi me ndjekësit e saj të shumë nga përditshmëria e saj, si me djalin e vogël, por edhe me Donald Veshajn. Së fundmi, ajo ka publikuar disa imazhe të bukura në Instagramin e saj dhe pikërisht e shoqëruar nga i dashuri i saj Donald Veshaj, ata u shfaqën duke shijuar perëndimin e diellit buzë detit. Të përqafuar, Bora dhe Donald Veshaj shfaqen të dashuruar si asnjëherë më parë. Nga ana tjetër, na duhet t'ju kujtojmë se ata janë një çift shumë i dashur për publikun shqiptar dhe lidhja e tyre po përforcohet akoma më shumë dita ditës. E bë urime dhe mos i rënd syri i keq.